Pasi dëgjuam mendimet e qytetarve, u kthyem në studio ku jam këtu me Ortën, njëra nga bashkëthemeluesit e J-Coders. Orta, mirë se erdhe. Apo më kallëzon, cilat kanë qenë vështërsitë juaja si J-Coders për të gjetur funde në fillim? J-Coders është institucion edukativ i cili ofron trajnime në fushën e teknologjisë informative për fëmijët e moshave 8 dhe të rinjt e moshave 15 deri në 18. Si i till, J-Coders është një biznes i cili ofron shërbime. Bizneset të cilat kanë këtë karakter, zakonisht kërkohet një investim më i vogël kapital në fillim. Prandaj, na kemi mujtë këtë kompenzim me bo me forcat tona, të bëton me financim vetanak. Gjithashtu edhe kemi pas skemat granteve, të cilat i kemi gëzu. Një grant i cili direkt na ka fillu me pas startin, ma të fëqishëm ose mi imbulu shpenzimet e blerjes pajisjeve të para për me fillu bajtjen e mësimit, kanë qenë grant i ofrum prej ICK-s, gjithashtu të edhe një grant prej Help It German. Kjo përvoj mandejneve na ka leju me fillu me hapat e para të marketingut, ku kemi fillu edhe të formojnë grupet e para, prej të hyrave të cilat kanë ardhë nga fëmijët, nga prindrit e fëmijëve të cilat kanë viju mësimin të nane, kemi rritë biznesin tash 3 vite. Që ka më me përmend është që një përvoj e tillë dalon shumë prej tentativës me njës një biznes të cilit ka për qëllim, dhe më thonë, zhvillimin një produktit, si të mos nëse produkt është hardverik, përshka që investimet kapitale në fillim dalojnë shumë. Edhe kjo është një përvojë që na tash jemi duke përjetu me tendencën tonë me zhvillu teknologjinë edukative të cilën do ta inkorporojnë nëpër klasën tonë dhe më gjerë. Kjo, do të thonë, ky modalitet ose ky lloj biznesi në cilin kemi prodhim ose kemi produkt, atëherë sfidat në financim janë më të vërtetë shumë më të mëdha se të J-Coders si biznes i cili ofron shërbime. Sa të vështirë keni pas, mi gjithë që ato funde në fillim prej ICK-së dhe prej? Nuk kisha thonë që ka qenë shumë vështirë, po muj me përmend që fati i mirë për bizneset në Kosovë është që kemi ICK-në si një vend i cili na lejon një rrjetëzim, edhe na bën matching me grantet të cilat na potencialisht muj me i marë, dhe më thonë përfoli për shumë amat vogla. Nëse hymë tash të shumë atë matë mdoja, ose përte qasin në fonde pak më të mëdhaja. Kjo sfid, do të thënë, nuk është sfid vetëm me i gjetë fondet, sfid është edhe me ditë sa po të vinë. Do të thënë, nuk është një biznes i cili është në formim e sipër, duhet me pas kjarë jo vetëm mision nëse qëllimin e ti në ofrimin e produktit ose shërbimit, po mbi gjitha duhet me ditë edhe në mënyrë shumë të shnosh ku bëdën me i hargju paret. Në këtë përvoj, ne jemi mundu me mbajt J-Coders si një biznes i cili ka një shëndet shumë të mirë financiar, që është që kemi një kontrol shumë të madhe financiare dhe njëkosisht punoj me i rrit aftësit e ekipit tonë në kontrolimin, në menagjimin, në projektimin dhe në përfundimisht në marje në vendimeve matë mira financiare për me mujt me leju edhe rritjen matë shnosh. Që me ditë sa mi kërku prej? Tash përbal investitorve, na para se me hi në një kërkem të investimeve, për neve është jashtë zakonisht të rëndësishme të apojmë një vlerësim të kompanis, edhe të mëri me parashikus që është do këtë e ardhë me a kompanis tonë, për me mujtë mandej me kërku fond i cili, ose ma mirë me thonë investim, i cili do të apërkroa këtë vizion. E qasë janë informacion për me marë funde, është shumë e vështira, është e leta, është? Unë e kom pa që është shumë e rëndësishme për me pas një biznes sukseshëm, është edhe me pas një rjetë të mirë të njerëzve kompetent. Kjo nuk kupton që duhet me ditë kush është i mirë në cilën fush, ose ma mirë me thonë cila kompani vendore mundet me të ndimu në zhvillimin e kompanisë tonde, duke i ofru të thonë dhe shërbime konsulenta. Identifikimi i mungesës, këtë knowledge, mungesës
dijes mbrana kompanisë është shumë i rëndësishëm për me shumë me ditë mande edhe ku mund të jetë me të ndihmu. Okay. Edhe kjo kjo më mirë bëhet, domethënë, më së miri bëhet edhe tu pas rjet, po edhe tu e ditë ku i ki mangësitë. Mbrana kompanisë tonë. Orta, edhe një pyetje për trit që janë të lypë për biznesë startup që janë të lypë funde. A duhet nëse më rrinë një pikë ku nuk janë të mujtë me gjithë për kraje? A duhet më dorëzu me lonë apo veç me vazhdu? Njëna për statistikave shumë interesante cilat i ndëgjova në eventin e fundit që më bajt në ICK për me pat një jetën temër që 29% e startupeve me të vërtet ari do të ndështojnë për shkak mungesës në qasje në financa. Kjo njëkohësisht tregon që edhe 71% të startupeve nuk ndështojnë për shkak problemit me financa, apo për shkak problemeve tjera. Të qeni startup, do më thonë që je e ki një ide të qartë, e din ku po dën me mri dhe çfarë shërbimi po dën me ofru ose çfarë produkti po dën me ofru, edhe më mirë me thon, po e din çfarë kontributi e ki në shoqëni ose në ose më gjerë. Unë mendoj që nëse këto parametra janë të qarta për startupin, çfarë janë financa vjen shumë natyralisht. Po duhet patjetër me pas një transparencë shumë të madhe me pozicionin ku realisht të është startupit me kapacitetet e ti, që ashtu që edhe njerëz të cilët marrin hapin drejt investimit me qenë më të sigurt edhe thjesht tën me të ndihmu fiks aty ku duhet. Faleminderit shumë, Orta. Faleminderit edhe juve. Jemi me zotë Rivisar Dobroshin, partner menaxhues në kompaninë konsullim Terrecura. Rivisar, mirë se erdhe. Mirë se gjeta, faleminderit për ftesën dhe ju mirëserdhët në zyrat tona. Rivisar, ne kemi pyetë startupe, kemi pyetë edhe qytetar, po ashtu edhe kemi pas diskutim në ICK, pa mundesh më të tregu çka duhet me pas një startup parasysh për me marr funde në fillim? Po padyshim që një ndër sfidat kryesore që i hasin startupet gjithkohon në botë, normal edhe në Kosovë, është çasja në financa apo çasja në funde. Definitivisht nuk mjafton vetëm një ide që një biznes ose një ndërmarrësi të ketë sukses. Qasja në financa është shumë mirë strukturuar në shtete që kanë më shumë traditë, në shtete që janë më të zhvilluara ekonomikisht edhe rrjedhimisht, masi Kosova është shtet i ri. Kjo çështje është sfidë e vazhdueshme jo vetëm për startupe, por më së shumti për startupe. Çka duhet të pas një startup parasysh? Ideja tha që vetëm një ide nuk vlen. Definitivisht vetëm një ide nuk vlen. Edhe nëse shqohet kriteret e suksesit të një ndërmarrësiese, edhe startupi e ka një vizion, një qëllim të mbri deri diku, ndoshta përbërësi kryesor është entuziazmi, motivi, zotimi që ideatori ose pronari i startupit ose pronari të startupit ta kenë për të realizuar qëllimin e tyre. Edhe ajo reflektohet edhe në gatishmërinë fillestare që për të realizuar qëllimin që e kanë të bëjnë investimet e duhura. Domethënë investimet e para, zotimet e para financiare duhet të vinë nga vet investitori ose nga vet ideatori. Ajo çka shoh shumë shpesh është që njerëzit nga ideja mendojnë të kenë qasjen financa për të filluar. Kështu që u mendoj që aty është një ndër defektet e para tek startupet, ku synimi i parë është si nga ideja të realizojnë investimin e parë. Mendoj që në rastet kur të ashtu quajtur startupet ose bizneset në zanafillën e hershme kanë bërë investimet e para, që së paku të nxjerrin produktin ose të profilizojnë shërbimin që e kanë ose aplikacionin, nëse po flasim për një IT biznes, ata kanë pas më shumë gjasë që të kenë qasje në financa. Qoftë në formë të huaje, qoftë huaje të jo formale nga të afërmit, por edhe nga ato huaje që janë të strukturume, bankat ose edhe ato që janë nështa burimet më të këndshme të financimit që janë grantet. Sa duhet mi besu ides startupi për me marrë fundet e para, për me arrit qëllimin që e ka për... Ekzistojnë edhe spjegime teorike, po ka dhe spjegime praktike se në rendin e sa të është ideja
si komponente e suksesit. Definitivisht nuk është e para. Ideja është e rëndësishme, ideja sjell deri te vizioni, që ndoshta është edhe më e rëndësishme. Vizioni i dashur me që jeni lidhur me pasionin për të krijuar diçka që është edhe më me rëndësi. Çësia në financa definitivisht është ai ushqimi i idesë, i pasionit edhe i realizimit të vizionit, po definitivisht ideja nuk është primare. Bile sot në këtë globalizim edhe në qasje në informata në përmes internetit e Google-it, idet mund të huazohen, miren, kopjohen edhe në baza ditore, më së thomë, në qështje që maten me orë. Ajo që ka është ma me rëndësi që tjetë e shprehun në situatat kur kërkohen financat, pra po thëmë qoftë si huazime, qoftë si partneritete, aja që quhet equity finance, qoftë si grante, është që të tregohet entuziazmi duhen, zotimi duhen që ajo ide të realizohet, e aja tregohet mëse miri kur investimet e para vinë nga ajo që e ka ide. Qysh me arrit cokun startup biznisi për mi gjetë ato funde? Nëse se mundet të më falë, edhe demotivim të jetë për startupin, nëse refuzohet 3-4 herë nga një investitor ose nga një grant ose... Mu po më jepet rasti kove të fundit që të mbaj prezentime, qoftë ligjërata ose të mbaj trajnime apo punëtori, edhe shumë shpesh mbahet kjo pyetje. Dhe përgjigjet më të mira jepen me rastet të tregimeve të suksesshme, qoftë KFC, qoftë UPS apo disa biznese tjera, qoftë në këto provat e talentëve, në Rani dhe Baby Region, edhe ajo është refuzu në Voice-in e parë apo në American Got Talent, a nuk e di në cëllën saksisht. Ajo nuk është arsyetim për të hequr dorë. Arsyetimi kryesor për të hequr dorë është mungesa e besimit edhe mungesa e entuziazmit për të realizu qëllimin. Ato janë përbërësit e parë edhe më të rëndësishëm që mund të bindin edhe anën tjetër që e vlen të investohet ose të financohet në një ide të caktuar. Po kthena edhe në atë fillimin e pyetjes juaj, unë mendoj se ambienti në Kosovë është në përmirësim e sipër, posaçërisht me rastin e ICK-s e kemi edhe me qendra tjera inovative, me një vetëdijsim të shtuar edhe të shoqërisë edhe të s'po them politikës, po të institucioneve që e kanë kuptuar që e vlen të investohet në rini së pari, në rini që din që ka dan. Kemi shembuj të shumë të shteteve dhe shoqërive të sukseshme të cilët kanë investu në rini dhe në konceptet inovacionit dhe sot kanë arrit të ose të zvoglojnë ose të zhdukin barierat gjithsesht distancat e zhvillimit me shtetet tjera zhvillume, me një shembull Estoninë, Islandën, Irlandën e tjera. Kështu që ambienti është në përmirësim e sipër, edhe definitivisht qasja në financa është një prej komponenteve që do të ndihmon për shpejtimin e realizimit të ideve që vinë për startupave. Na si Kosovë, hëna zimi tue të përparun këtë fush, po e startupet a duhet me prit veç prej ministrive, për granteve, a duhet edhe mënyra tjera me kërku për me gjithë funde? Definitivisht edhe qasja në financa është pjesë e edukimit që i duhet edhe startupave, aqë sa është edhe pjesë e edukimit që i duhet edhe kësaj shoqërie. Normal, për qasja në financa duhet edhe institucionet, gjithësisht regulatori, të reformohet edhe të kryoj instrumente shtes, të certifikoj ose licencoj instrumente shtes edhe oportunitetet dhe opcione shtes që janë shumë të përshtatshme për qasje në financa për startupe, si që janë lejimi i krijimit të fondeve, qoftë fondeve përgjithshme, qoftë fondeve specifike për industri caktume ose për sektor të caktum. Ajo është në njërën anë. Në anën tjetër është pjesë e edukimit të startupeve që ta kuptojnë që, si që e përmendëm jo njëherë, që ideja nuk mjafton, që definitivisht duhet një punë e madhe,
një pjesë e punës, për shembull, e ngjashme që kryhet në ICK, ku nëpërmes të ashtuqëtorëve inkubatorëve, së pari formësohet ideja ose sillet deri në fazën kur mund të trajtohet si produkt, si ide e formuar, e cila i ka disa komponente veç të kryera, në mënyrë që prezentimi për qasjen në financa të jetë shumë kredibil. Për fund, Visar, një mesaj për tritë, për tritë që dojnë me zhvillu idejnë e tyre. Po mesajë ndoshta kryesor kishme qenë, mos ta trajtojnë idejnë si një pasuni e cila nuk guxon të shpaloset, përkundrazi, idetë duhet të qarkullojnë, kooperimet edhe bashkëpunimet vetëm çka e pasunojnë idenë dhe definitivisht bashkëpunimet e më shumë individve rreth një ideje gjithësisht, rreth një qëllimi, rreth një vizioni, rreth një produkti mund ta rrisin gjasën që ai produkt të jetësohet dhe rrjedhimisht jetë shumë më bindës për një financus ose investitor potencial dhe gjitha e rrugë të shkurtohet. Faleminderit zotri Visar për intervistën. Faleminderit edhe juve. Tash vazhdojmë me rubrikën punë për internet dhe më pas me kalendarin e punës.